It's the Cayenne Red Metallic X Super Black Nissan Kicks SV. This crossover has a 1.6 liter engine. Cambilo, Spezza. Fa fare un can. Per pran ver. I kam bilë në rasht, kam e mbilë në për tokë në të fusha. I shala bon të mirë, e janë speca gjekësa. Por që, vetë sa me njësë filimin. Shumë janë të mirë, fara e mirë është. Carit gjekësa. Ka marak. Shumë janë të mirë, kam bi. Kam jelë me një rasht i majtë dritare. Farët i kam blejtër. Edhe i kam milën. Kam bi shumë mirë. Për filim i vesh një 23-ja. Sa mi janë isë, të ne ma vonë që jërë të mbili. Mbili në rasht. Shala bohën. Dutë me milën në fushë. Ok, i shalë më rritën. Dungë.